Dhe me ekspertë të fushës në program në bashkohet zonja Teuta Nunaj Kortoqi, ekspertë e ekonomisë, për të kuptuar si e ka parë ajo dhe çfarë riskësh apo çfarë realiteti i ri është ky nëse është një i tillë. Zonja Kortoqi, përshëndetje. Përshëndetje dhe ju falenderoj për ftesën. Faleminderit që jeni në program. Është një realitet i ri ky, pra deri tani si e keni parë ju këtë? Çfarë analize e keni bërë? Unë gjykoj se po. Pra, ne në këtë rast kemi të bëjmë një ndryshim total të politikës së Shtetit të Bashkuara për sa i përket tarifave doganore. Pra, nëse do ishte një politikë me një numër të kufizuar vendesh 1, 2 ose 5, atëherë kjo është e kufizuar. Por kur lidhet me thuajse me të gjitha vendet me të cilat Shtetet e Bashkuara zhvillojnë tregtinë, dhe duke marrë në konsiderat që Shtetet e Bashkuara janë ekonomia më e zhvilluar e botës, janë ekonomia më e madhe e botës, ekonomia më e qëndrueshme, më stabile, me volumin më të madh dhe njëkohësisht me konsum shumë të madh dhe njëkohësisht një treg shumë i synuar për kompanitë e mëdha, për shtetet e ndryshme në këtë rast. Automatikisht një ndryshim e tillë do sjellë një ndryshim, një realitet ndryshe, pasi edhe vetë politika në këtë rast është marrë në një kafshë shumë të madh në marrje. Nëse ne deri tani kishim një politikë me tarifa shumë të ulta doganore ose thuajse zero tarifa doganore, pasi kishim atë zhvillimin që kemi quajtur globalizëm. Dhe globalizmi në themel në vetvete kishte pikërisht këtë uljen e tarifave doganore, pra hapjen e tregjeve dhe dhënien e mundësive të kompanive që të shkojnë dhe ta zhvillojnë produktin e tyre, atje ku ato e gjykojnë se është më mirë për ekonomitë e tyre. Dhe më tej efekte që jep dhe për vendet. Në rastin konkret kemi bëjmë me të kundërtën, pra nuk kemi më me këtë ekonomi me zero, por kemi një tarif që në këtë rast kthehet në ato që quhen politika proteksioniste, pra rikthehet tek ekonomia nacionale me tendenca shumë të forta, dhe kjo në këtë rast jep efekte të gjitha të vendet të cilat e kanë tregun amerikan, si një nga tregjet që ato eksportojnë, por dhe me volum tregtar të konsiderueshëm, që automatikisht kjo sjell ndryshim, jo vetëm brenda tregut amerikan, që ne do ta shohim, ne do ta analizojmë më gjerë, por në tërësinë, në të gjithë ekonominë botërore dhe në rregulla se si tashmë mund të zhvillohet kjo ekonomi mes vendeve. Dua t'ju pyes, cili sipas jush do të jetë ndikimi në marrëdhëniet tregtare midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara dhe në ekonominë apo bizneset shqiptare ndërkohë? Neve kemi një numër të kufizuar volumi tregtar për sa i përket marrëdhënieve të tregtisë jashtme me Shtetet e Bashkuara, për një muri arsyesh edhe për shkakun e largësisë që kanë tregjet, por edhe për faktin se ne jemi një treg i vogël dhe nga ana tjetër ne jemi shumë afër me tregun e Bashkimit Evropian, të cilin ne kemi një treg të synuar që jo vetëm duam të bëhemi pjesë e tij, por njëkohësisht synojmë që edhe produktet tona të kenë nivel shumë të lartë eksporti në këto vende, pasi në nivelet e importit ne realisht jemi shumë të varur me këto produkte. Dhe duke qenë se është një volum i vogël që do thotë edhe efekte do ndihen, po do ndihen në mënyrë më të kufizuar. Pra do të ndihen tek ato bizneset të cilat kanë nivele eksporti ose që po zhvillojnë eksportin me Shtetet e Bashkuara, por do ndihet më pak në ekonominë shqiptare dhe tek këto kompani eksporti. Në kam teksuar në analizën time, sidomos për kompanitë që janë pjesë e produkteve ushqimore dhe njëkohësisht të bimeve medicinale, duke qenë se ato posuan një dëm të konsiderueshëm për gjatë ndryshimeve të ndjeshme të kursit të kombimit që kishte gjatë 2023 dhe më tej gjatë 2024, por më shumë të teksuar në 2024, këto kompani në këtë rast filloi të kurri të ishin më pak produkte konkurrente, por aktualisht këto do vijojnë ende të ndjejnë, ta do kenë një lloj goditje të dytë nëse do të qojmë këtë formë, dhe nëse këto nuk do mbështeten dhe nuk do subvencionohen nga ana e politikave publike, pra nga ana e qeverisë, për t'i mbajtur në aktivitet, atëherë këto në këtë rast mund përballen realisht me vështirësi nëse do ta kenë ende këtë produkt në tregun amerikan dhe njëkohësisht nëse do të zgjedhin ta frenojnë apo të tregun, pra produktin për tregun amerikan, apo të gjejnë tregje të reja për ta shitur produktin e tyre. Dhe kjo nuk do thotë që ato duhet të ribëjnë edhe një herë politikat e tyre zhvillimore, në biznesin e tyre, dhe kjo do kërkojë jo vetëm kohë, po kërkon edhe burime si njerëzore, financiare, po edhe materiale.
Ju përmendet një manovër që mund të bëhet, pra ndoshta mund të gjenden tregje të reja, duke marrë parasysh çfarë propozon administrata nga Shtetet e Bashkuara tani. Në Kosovë kemi parë 2 ditët e fundit që ka patur ndoshta edhe një debat institucional. Presidenca atje propozon heqjen e tarifave doganore që Kosova si shtet ka ndaj mallrave amerikane, po ndërkohë qeveria ka një pozicion më të moderuar, ndoshta më të balancuar, sepse siç kemi dëgjuar argumentat, kërkohen negociata, marrëveshje të tilla. Në Shqipëri nuk e kemi parë një reagim institucional, një zë ndoshta zyrtar që të shprehet në lidhje me këtë. Pra, çfarë sill situata? Duhen negociata shtet me shtet? Çfarë bëhet në këtë rast? Në tilla raste ka 2 elemente. E para, në krahas do duhet të reagojnë kompanitë të cilat kanë volumin tregtar ose zhvillojnë tregtinë me Shtetet e Bashkuara. Pra nëse këto kompani nuk e përcjellin tregojnë një impakt real të gjithë situatës dhe institucionet kuptojnë sa janë dëmtuar ose jo. Absolutisht që po. Pra, elementi i parë në këtë rast janë vetë kompanitë eksportuese në tregun amerikan, të cilat duhet reagojnë. Dhe ato në këtë rast qoftë përmes reagime, po përgjithsisht gjërat më shumë bëhen prezent në Shqipëri dhe kur publikohen, ose bëhen prezent në media, dhe atëherë në këtë rast kemi një vëmendje më të shtuar nga ana e institucioneve. Dhe në këtë rast sepse kemi 2 lloj marrëdhëniesh, pra janë marrëdhëniet shtetërore, shtet me shtet, në vendosin për shumë siç kemi rastin konkret, vendosja e tarifave është një marrëdhënie shtetërore, pra nuk është se vendosën kompanitë. Dhe dyta kemi marrëdhënie mes kompanive në nivel kontratash. Në nivel kontratash ato respektohen kontratat në varësi dhe të klauzolave, pasi edhe klauzolat mund të kenë për shembull që nëse kemi një ndryshim, nëse kemi një kosto të re të paparashikuar shtesë, atëherë edhe kontrata mund të parashikojë, sidomos në 2 krizat e njëpasnjëshme që kishim, ku pandemia ishte kriza e papritur, ose një krizë që nuk pritej në asnjë çast të kishim një mbyllje të tillë ekonomie, që nuk ka ndodhur asnjëherë. Pra mund të kenë këtë gjë dhe mund të bëhet ndoshta një ndarje e kostove mes kompanisë eksportuese dhe kompanisë importuese. Ose mund të zgjidhet në këtë rast që kosto i transferohet produktit final si një vlerë plus në çmim, dhe kjo në këtë rast do thotë që shtrëngohet produkti për konsumatorët amerikanë. Dhe rastin konkret në këtë rast do thotë që e para në këtë rast këto biznese duhet të ngrenë zërin e tyre të shprehin problematikat e tyre. Në rastin e qeverisë, çka mund të bëjë qeveria? Nuk mund të negociojë marrëveshjen për bizneset, por qeveria në këtë rast mund të negociojë marrëveshjet shtetin me shtetin, nëse të vendosin të ruajë që për gjitha produktet që Shqipëria eksporton nga Amerika të ketë tarifën 10%, dhe në këtë rast, ose në këtë rast do vendosin 2 shtetet për negociojnë që të kemi 0 tarifë. Pra, në të 2 anët, pra dhe produkte shqiptare që eksportohen në Amerikë dhe produktet në këtë rast amerikane që eksportohen në Shqipëri. Kjo është pjesa e marrëveshjeve në nivel qeverie ose në nivel shteti. Në marrëveshje në nivel shteti janë gjithmonë më qëndrueshme. Nëse marrëveshje në nivel bizneseve, atëherë janë vetë kompanitë në këtë rast, të cilët tashmë do kenë konsiderat edhe kur të negociojnë kontratat e reja, nëse do vijojnë të i bëjnë. Në këtë rast të shikojnë se si do jetë marrëdhënia mes tyre, dhe kjo i përket vetëm kompanive. Në momentin unë gjykojnë në këtë rast si eksportuesi duhet ta ngrejë zërin, pasi është një zë që po mungon aktualisht. Për të rikthyer pak sërish tek efektet, për të cituar presidenten e Komisionit Evropian, pra në prag të prezantimit të tarifave të reja, tha, tarifat janë taksa, shtesë, janë çmime më të larta. Realisht është kështu, pra konsumatori këtë duhet presë, do të rriten çmimet, dhe kur mund të rriten çmimet? Kur mund të vijë ky efekt tek xhepi i qytetarëve? Atëherë, unë do ta shpjegoj në mënyrë shumë të thjeshtë, sepse jo gjithmonë gjithçka kalon tek konsumatori, por parimisht kalon tek konsumatori. Nëse një produkt i Bashkimit Evropian do shitet në tregun amerikan me një vlerë 10 euro. Aktualisht, pra kjo është kosta e këtij produktit. Në momentin që ky produkt do kalojë do gamën Shtetet e Bashkuara, tashmë do t'i vendoset një tarif 20%, që do thotë 10 euro plus 20% e 10 euroshit, që është 2 euro, atëherë ky produkt do t'i bie kosta totale ose çmimi total 12 euro. Nëse ky produkt do shkojë, pra do zgjidhet nga kompania që importon, kompania amerikane që importon produktin nga Bashkimi Evropian,
do zgjidhni që këto 2 euro shtesë që ka produkti do të kalojë konsumatorit, atëherë automatikisht ky 2 euro një konsumator nuk do ta blej më 10 euro produktin, por do ta blej 12 euro. Dhe nëse ai do blinte një njësi mall, tani në këtë rast do blej, do themi në 0.8 njësi mall. Ose do paguaj $2 më tepër, ose 2 euro më tepër, dhe do thotë që do ketë më shumë shpenzime konsumator amerikan. Nëse do zgjidhet në këtë rast, dhe këtu hyn pjesa e negociatave, jo thjesht vetëm me shtetet, por edhe me kompanive, që kjo tarif do të absorbohet nga të dyja kompanitë, pra që do thotë kompanitë zvoglojnë marzhet e tyre të fitimit dhe nuk e transferojnë te konsumatori, atëherë do kenë vështirësi kompanitë sepse do t'i mungojë 2 euro për çdo njësi ose $2 për çdo njësi, dhe çdo $2 për çdo njësi që mungon, do thotë që po ta shumëzosh për numrin e njësive, do thonë kaq janë para që do t'i mungojnë buxhetit kompanisë, ato do kenë vështirësi në investimet e tyre, në rritjen e tyre, por edhe në qëndrueshmërinë e tyre, sepse mund të sjellë që këto mos kenë më mundësi financiare për të përballuar. Por mund të ndodhi në këtë rast që të gjithë vlerën të absorbojë njëra nga kompanitë, pra ose eksportuese ose importuese. Pra janë do themi 3 ose 4 mundësi, 3 ose 4 variante. Parimisht kompanitë zgjedhin që çdo kosto shtesë e përcjellin te konsumatori final. Ndaj edhe presidenti i Komisionit Evropian e deklaroi që nëse në këtë rast ne do kemi tarifa plus, do thotë që kemi kosto plus. Dhe kjo kosto plus përgjithsisht ndodh që përcillet te konsumatori final. Por jo në të gjitha rastet. Dhe unë gjykoj në këtë rast se Bashkimi Evropian realisht është shumë i prekur, por një vendimarrje e Bashkimit Evropian është më e vështirë në krahasim me vendet e tjera, sepse kur flasim për një politikë unike në këtë rast të tregtisë ndërkombëtare që kanë shtetet e Bashkimit Evropian, do thotë që të gjithë vendet duhet bien dakord. Dhe një dakordsi në 27 vendeve nuk mund të ndodhë në një çast, sepse secili nga ato vende do kthehet tek interesi i tyre individual. Për shembull, kryeministra Meloni ka deklaruar që nuk është dakord që në mënyrë të menjëhershme ti kundërpërgjigjemi vendosjes tarifave me tarifa të reja, sepse kjo do forconte luftën tregtare, do ta vështirësonte edhe më tepër ekonominë, por është pro fillimit të negociatave. Ndaj në këtë dhe Bashkimi Evropian ndaj vepron edhe më me ngadalësi. Është ndër liderët evropiane që ka mbajtur një qëndrim ndoshta më, le të themi, me një hap më pas, nuk është katastrofë, ka thënë. Po, por sepse në fundit marrim rastin e kryeministit italisë, në fundit se cili nga drejtuesit e shteteve do shohë kush është interesi i vendit të tij. Dhe më pas do shohë se kush është interesi i Bashkësisë Evropiane. Dhe në rastin konkret, Italia në këtë rast duke qenë se volumi tregtar i Italisë në Shtetet Bashkuara gjithmonë në nivel eksporti, në të dhëna që unë kam lexuar dhe dëgjuar në Shtypin Italian, është 10% e produktit të brendshëm, 10% e volumit të eksporteve që Italia ka në të gjithë botën. Dhe Italia eksporton në Shtetet Bashkuara produkte që nuk e eksporton se asnjë vend tjetër, siç janë produktet ushqimore, vera dakord, është dhe Franca, është dhe Spanja, po Italia ka disa specifika në produktet e veta dhe kjo do sjellë një problematik të zinxhirit restoranteve. E qartë. Që janë në Shtetet Bashkuara për restorantet italiane se do turistët atyre koston. Po sa u takon produkteve të tjera, në bursa është parë që ka rënë çmimi i energjisë dhe i karburantit, është ndikim i këtyre tarifave në gjykimin tuaj? Bursat në këtë rast reflektuan në negativitet, do themi, pra nuk e mirëpritën një veprim të tillë. Dhe bursat në këtë rast kishin të bënin më shumë me një vendimarrje të menjëhershme dhe një tronditje që solli. Gjykoj që edhe kjo ka pasur ndikimin e tyre në çmim. E qartë. Mirë, ju falenderoj shumë që ishit në program sot për të shpjeguar diçka më shumë edhe për shikuesit.